Se pi lyp ke, pi gjojnë ke. Që të dikun Pasalini se s'ka bë është edhe ajo që kanë ushtru, që theshin kanë ushtru, poligoni, që theshin i kanë bo të stërvitje. Poligon tjetër më duket, nuk e di. Po, po. Dhe fort mirë këto. Kishin pas ushtru, tha ata në qatë poligon për me ra Kosovës, a u konë qështu ajo? Ashtu kanë bo dhe, po që ashtu ju kanë mendu, po nuk i boni vaki se i njeki Amerika me Albin. I nimu pak edhe anglez dhe pak gjermant, edhe, di pse kanë nimu? A të tregoj? Po. Nuk ka ndodhë kurrë në histori mu qu me re e me i bon kërsh hungardhi djem të KFOR-it e me jau shkru simbolet të Rusisë në tanka NATO-s. Edhe me ja lon 15 djem të janë flitet që janë sakat që i kanë vrej ca mujshin që në stëpë. A po, atëherë në atë protestë, po. Atëherë në atë protestë. Po, e vërtet. Edhe. Në italianët bile flitet që ja kanë amputu komën. A, po, amputu komën, e tash. Amerika ka thonë, a ka bre naj djalë këtu që flet shqipe që di që atdheu? Ka thonë, jo vallahi, s'ka asnjë, veç në mushit me gjetë është një cërnagar. E kishe emnin Albin, qaj, që zatet një ta, aj, ka me t'i bon ri këta. Edhe, ju zatet në Albinin, Albini tha, jo veç, a më thoni ju. Që na bone veç kë? Qa u bu? Ha? Jo, më e bu që këna? Që më dhatë? Jo, më që këna për kalu. Hajde. E kem konë të shku në Merdar. Po, e pas mi kalu, kështë mi konë të shku në Serbi. Pasha zotën e këshyrsha, ku është kisha? Edhe ty edhe mos na lejohet, veçanërisht ty. Pasha zotën të qaj kry që ka thonë. Ty s'lejohet me i Serbi Pasaliti, e kom vetë ushtare Po, e UÇK-s. Po, i kum njek dhe nishën në veç shkitët, dhe. Po. Veç s'po kallzoj, mos më shtini me kallzu të. Pse? Qysh a kom puna, ja, ja. Dhe në roshkin njeka, eken, u tutën fort për mi edhe tani u ktheva. Kur ashtu? Luftë më në, ti mothi të por qizme të vi këtë ti njeki dikti në roshk. Po me po që e shekshin për mi, ma fort se për Albini. Po, edhe mu tani... Ja, ja, mos ja hup meritat edhe që se... Unë po flas, unë jam kohë që kës, po thonë se ja hupi, po unë i kum ndjek vetë. E, po, po, dhe? Se o që këja, o që këja ma karu shpinën mbrëm, pra pa vije kum po. Po fol me rrotlla të ketë. Jo, valla pa rrotlla, po flas. Qysh e kum bu, qysh e kum ru këtu, po i pasha zotën, so ka hedi këtu, boj s'ka heq. Ha. Jo, pasha zotën. Kishe kjo për na qënë? Kishe këta pe din, këta tunë? Jo, më, a pe din. Shokët e tunë pe din, a pe di ti, Albert? Ti për pe di as kamermoni. Policia po silën. Pasali qëtu gati veç i këjë afru Po, manastirit qëtu, Bajskas. po, Bajskas. A Bajskas Qëtu jem- dojnë a Shqipa? Jo, bë bojnë, kanë thonë, po, ja kanë Manastiri bërë këta. Bajës, a? Që thojnë, po, manastiri Bojës, thojnë. Po, këtu jemi konë, një dy ditë mas në rastit Bajska, a tri, nuk e di sa Po jem tha pak konë. më herë ka posë flamura serb. Po, kam pas këtu flamurat serb, Mos paska. jo s'ki mu këtu, Te që tash këtu, s'po këtu i shoh. kanë bo mirë, Fantazi. edhe qa kemi bo këtu, mendimi jam, është se.